Gjop dy cilek gjopët. Po pse që bëna? Kuj se ti më? I ka hungre qik. I, mje pa te kolla. Ta kam pru ty kastile, o birje. Po. Prit, mësa hapje, mësja hapje, pës ta i hape. Ullu aty për qefin e shpyrtit atë, largu i qik. A ty ta bov zote ba. Dëgjoj qita shiktu, më dëgjoj. Më përshëndet pak. Redin nga Vlora. Redin nga Vlora. Bravo, ke TikToku. Ke TikTok e bov zote marë. Afroj qiktu të shi. Na këte 5.000 lekshin. A të shkop ma të shala. Edhe më përshëndet pak gjithë gocat e bukrat TikTokut. Gjithë gocat e bukrat TikToku. Super, merë edhe këte. Po mu? Te japim ti, si gjinove? Jepim e si gjinove. Shëllë saj mirë jeti Edison? Po. Zemrën flori e ke. Ka njës të qitu, ka. Ka, sa të dushka. Ti janë bo mi vra. Nuk e gjinoj të atë njës të qia. Nuk e falë zoti ato njës të qia. Jo, nuk i falë zoti ato. E dinon. O, Edison, të rritë zoti. E, të qko bërë. Ike lala. Ta bovë zoti bërë. Ik ulu aty të shi pijat e Coca-Cola në knaj.